Për kishën ortodokse të Durrësit, çdo datë 6 korrik është ditë kremtimi dhe panajiri. Sot kujtohet martiri i parë i krishterë i Durrësit, episkop Astin, emrin e të cilit mban edhe kjo katedrale ngritur për nder të tij. Episkop Astin e arrestuan në kohën e Trajanit sepse ishte i krishterë. Pasi nuk ra dakord të sakrifikohej tek idhujt, e raun me doreza plumbi dhe kamzhik, por ai përsëri nuk e mohoi besimin e tij tek shpëtimtari Krisht. E lyen me mjalt, pastaj e varën mbi një kolon druri dhe në vapën e nxehtë të korrikut e vendosën afër mureve të qytetit përballë diellit përvolues. Në këtë mënyrë, mbaroi jetën e tij nga pickimet e grerzave, bletëve dhe insekteve të tjera. Pasi ndroi jetë, të krishterët e morën trupin dhe i bën një varrim modest, duke ngritur edhe një kishës në nder të tij. Shënasti ishte një drejtues shpirtëror i përkushtuar ndaj grigjës së besimtarëve të qytetit të Durrësit. Dashurinë dhe përkushtimin ndaj Zotit e ruajti deri në fund, duke ofruar edhe jetën e tij për të. E gjithë kjo ngjarje tregon gjithashtu se krishterimi në Shqipëri ka ardhur që në shekullin e parë nga apostujt dhe nxënësit e Krishtit. Në katedralen e Durrësit, mesha e kësaj feste u drejtua nga episkop Asti, i cili edhe ai është nga Durrësi. Pas meshës, besimtarët morën pjesë në shpërndarjen e ëmbëlsirave të cilat ofrohen në këtë ditë.